Kisha fizikë italiane. Besoj se ka shkuar shumë mirë. Me përfundimin e maturës shtetërore për nxënësen Sarakola, ka nisur një tjetër rrugtim. Ajo është kandidate për studente, edhe sot vjet përballë zgjedhjes së rëndësishme që do të bëj për të ardhmen e saj. 18 vjeçarja nga Lezhë arrëfen për mikrofonin e radiotelevizionit shqiptar për rezultatet e shkëlqyra në mësime, si një nga maturantet ekselente në Shqipëri. Kam qenë rezultati një pune sistematike, normale, një përgatitje shumë të mirë të mësuesve që me cilët kam patur fatin të punoj, edhe bazave të forta që kam patur nga nënvjeçarja, pa cilat nuk punohen dot në gjimnaz. 10-0, po, pikët e plota. Po, pa tjetër është satisfakcion, është kënaqësi që e shikon që puna që ke bërë gjatë gjithë, jo 3, por 12 viteve, mbyllet me sukses. Ka qenë nevoja vetëm për një sistemi njohuri dhe rifreskim e tjere tjere në shtëpi, nuk më është dashur të kërkoj burime shtesë ose të kërkoj diçka tjetër. Me kalimin e viteve është pjekur tek ajo ideja për t'u profilizuar në degën që e shesi të ardhmen e sigurt në shkencat kompjuterike. Unë deri tani kam qenë pak në mëdyshje mes matematikës dhe degëve të informatikës, po besoj se kam marrë vendimin dhe do bëj inxhinieri software. Kam filluar programim në klasë të 9 me një projekt, pra kam ndjekur 3 vite aty dhe pastaj kam bërë dhe robotek, një projekt tjetër, kështu që i kam paka shumë bazat e kodimit, do më thënë jam e familiarizuar me këto dhe di që është diçka që më përshtatet. Sot, mendon ndryshe nga më parë, edhe pse nxënëse ekselente, mundësia për të fituar një bursë nuk e ka joshur këtë 18 vjeçare të aplikoj jashtë vendit. Ajo ka vendosur të vijoj studimet në Shqipëri, ndërsa tregon edhe arsyet. Më përpara, për shembull nga viti i parë gjimnazit, më dukej larg, domethënë, dhe mendoja që po do studioj ku diun në Amerikë, në Angli, edhe në Itali, domethënë mendoja gjithmonë për jashtëtetit, po sa më shumë afrohej, aq më shumë nuk doja të largohesha nga Shqipëria. Të studiosh jashtë është një sakrificë shumë e madhe. Është sakrificë në radhë parë ekonomike, pastaj është edhe pjesa sociale, ti do largohesh nga familja, nga miqtë e tjerë, do të fillosh nga zero atje. Është diçka që jo se nuk ia vlen, po sa është pjesa e shkollës e rëndësishme, sa për, do të thonë, ti hedhur poshtë gjitha këto dhe t'ja nisur nga fillimi në një vend tjetër. Nuk është një gjë që nuk do mund ta bëja, apo nuk dua ta bëj. Do të thonë, nuk shikoj motiv. Teksa tregon se ka lindur në Itali, ku kaloi 9 vitet e para të jetës atje, rikthimin në Shqipëri e pa, jo vetëm si një zgjedhje që bën prindrit e saj vite më parë, por edhe si një mundësi që i dha vendi i lindjes për t'u shkolluar. Për të e rëndësishme është kontributi në vendin tënd. Ndoshta edhe lidhet edhe pak me një pjesë time biografike, do të thonë kam lindur në Itali. Edhe jam rritur andej dhe kam ardhur në Shqipëri kur kam qenë 9 vjeçë. Do të thonë kam mbaruar klasën e 3 atje, të katërtën e kam filluar këtu në Lezhë. Kam qenë në Lezhë nga klasa e 4 deri në klasë 8 dhe pastaj më zhvendosur prapë kam qenë në Tiranë. Do të thonë kam ndryshuar mjaftueshëm herë qytet, shtet, shtëpi, që ta kuptoj që çdo vend është një lloj, nuk është se do gjej arë në vend tjetër dhe përkundrazi, në Shqipëri ka shumë më shumë mundësi, shumë më shumë oportunitete. Unë tani jam me bursë të plotë, mësimi është para dite, kam mundësi dhe pas dite të bëj një punë, kam mjaftueshëm njohje sa jo aktivitete, gjëra, se vetvetiu, domethënë po ti je që do shkosh jashtë shtetit, ti je i fundit në radhë. Ndërsa këtu çdo lloj gjë, çdo lloj aktiviteti, çdo lloj organizimi, çdo lloj gjëje që bëhet, unë do jem pjesa e saj dhe mendoj se kjo më rrit shumë më shumë se sa do mriste një tezë vetëm. Ndoshta një master jashtë, po dhe atë, dhe më thënë, pak me vështirësi. Jo se e shof me vështirësi ta bëj, mendoj që do ta bëj një master jashtë, se vetë vetiu arsimi jashtë shtetit të rritë dhe do të kam më shumë mundësi t'i ofroj vendit tim akoma më shumë pas një shkollimi jashtë, po që jo se e bëj me kënaqësi, e bëj me se duhet. Përveç se nxënëse ekselente, ajo gjithashtu është një e re që ka punuar vazhdimisht. Unë kam filluar punë në fund të vitit 2 gjimnazit, kam filluar recepcioniste te një hotel këtu në blok. Atëherë punoja 2 herë në javë, dhe më thënë vetëm të shtunë dhe të djelë, ndërsa tani pasi mbaroj nga fillimi qëshorit, kam filluar full time. Sara është një shembull dhe frymëzim për brezineri dhe bashkë moshatarët e saj, jo sepse është ndryshe nga shumë të rinjtë të tjerë, por sepse mendon që falë punës sistematike e ardhmja ndërtohet kudo qoftë.